Të mirat të cilat na i ka dhënë Allahu i madhëruar janë të panumërta dhe nëse dëshirojmë t'i numërojmë ato dhe ta vendosim një numër të caktuar dhe të themi se ky popull dhe ky vend ka kaq të mira, nuk kemi ndonjë numër të caktuar. Dhuntit, begatit po shtohen njëna pas tjetrës. Të mirat, qofshin ato individuale, familjare, apo ato shoqërore, po shtohen çdo herë. Dhe njerëzit, me gjithë se jetojnë në këto të mira, ankesat kur nuk kanë qenë më të mëdha në mesin e popullit tonë. Sot e keni pa të gjithë ankohen edhe të vjetrit, ankohen edhe të rinjit, ankohen edhe fmit, ankohen edhe gratë, ankohen punëdhënësit, ankohen punëmarrësit, ankohen edhe punëtorët, ankohen pushtetarët, ankohen edhe qytetarët. Dhe është karakteristike kjo, sidomos këto 20 e sa vite të fundit, është një karakteristikë që dallon këtë popull ndoshta nga popujt e tjerë. Për shkak të begative që na kanë ardhur shumë, po për shkak edhe të ankesave që janë shtuar. Andaj shumë kush pyet, çka po na mungon, çka s'është në rregull, se me thon s'po kemi tash rroba me uvesh, kur ma shumë s'kemi pas. Me thonë s'po kemi ushqime, kur ma shumë s'kemi pas ushqime. Me thonë s'po kemi pije, kur ma shumë s'kemi pas pije. Me thonë s'po kemi shtëpia, pallate, shikoni, qytetin veti. Mrena vitit është kur të pajsh një qytet i vogël, apo një qytet është bone një lagje. Makinave shikoni, do më thonë, shtetet evropërëndimore e lakmojnë këtë vend. Edhe ata pyesin, ka gjitha këto të mira kështu. Mirë po, me gjithë këto të mira, ankesat janë të panumërta. Ankesat janë të panumërta. Edhe brenda xhamateve, brenda shoqënisë ka filluar ankimi i madh, apo ankesat e shumta. Ankohet shokun, ankohet hoxha në xhamatin, ankohet xhamatin hoxhën, ankohet xhamatin ndërmjet veti. Të gjithë me një fjalë, jemi të pakënaqur me këto që e kemi. Kish me bo pyetjen shpesh herë dikush, a thu vallë, çka po na mungon? Pse nuk jemi të kënaqur, pse nuk po e shijojmë? Përgjigja është e shkurt. Në krejt këto të mira, në begati, dhunti që ne ka dhënë Allahu, mungon bereqeti. Mungon kush? Mungon bereqeti. Dhe në një sen ti kur e kije. Në një sen ti kur e kije. Dhe ti nuk je i kënaqur në te. Çka do të qoftë? Shtëpia jote, që ti vetë e ke përtue, vetë e ke po projektin, banesa jote, që ti vetë e ke ble, i ke caktu metrat sa po të dohen, e ke caktu pamjen ka lindja, po ka prendimi, ka veriva, po ka jugu. E pas ta je i pakënaqur në te, dhe me thonë në tëtë mungon bereqeti. Quni i ri me javë apo me muaj, mundohet me u feju me një vajzë, s'po jepin familja, s'po pranon, mas një kohë pranoj, mas një viti. E merë, dhe lasë jam i knaqur me gruhiq. Psa me zarta kam prua? Jo, me qef. Bile kom derdh mund e kom shpenzu kohë e pasuni për me marë. Po i pakënaqshëm. Gratë i marrin vetë ashtu të rejet burat të pakënaqshme. Që di. Në të gjitha këto gjona që jemi të pakënaqur, në ato mungon bereqeti. Në të gjitha këto gjona që i kemi. Në të gjitha këto gjona që ne i ka dhënë Allahu dhe jemi të pakënaqur në to, aty mungon bereqeti. Andaj mos mendon dikush për jush, se si ti kish 1 milion euro ti i kënaqur, jo. Nëse s'ka bereqet si i kënaqur. Edhe mas shumë ti sinqerisht po e them, se çdo ditë takime me njerëz, me xhamat, me qytetarë, mas shumë ti ankesa kanë të pasërit. Rrin me të varfërin, për që aty një kafe, një laf me muhabet, se zgatë shumë muhabetin, mu ankua diçka. Nashta një fjallë kam me thonë rogën e kanë të vogën, edhe 3-400 euro në ndim sociale, që aty që kaq, një ankesë e vogën. Kur rrin me këta të pasënit, kur të qohesh, sinqerisht, e disa knaqna, unë e thëmë, elhamdulillah, mor Allah, që s'u ke dhonë si kur këtyne, qëfar ankesash? Walla shteti po na qën inspektoratin e punës, walla shteti po na qën këta, walla tatime, walla taksa, walla punëtor, me të parin, s'po mu mja u burrogat, s'po ma din, anik nena, ku ta dione. Po ne po i thëmë, po mbyllë e krejt, mërë vla, mbyllë e krejt, gjithë tu probleme, po qmendesh, po lunë prej mendjes. Jo kemi kërcënime për shtetit, jo kemi kërcënime për që tyne, për dini jo, që për qesin
Haraç, jo kemi për atyne, jo kemi për këtyne, po mbyllë krejt për e vlasë kur na rrë që shtu s'po cëtë haraç kërkush eq. Edhe në qitë haraç që merë, komplet rogën, a bëhat në omja, së është ne farë problemi, se së është e me miliona. Andaj pra, mundet njeri me pas 1 miliona ma shumë, e me ka një pak knaqën kur s'ka bereqet. E mundesh me pas 1 euro 2 e i knaqën e ti ki bereqet. Edhe shpesh here, jo çdo herë, po shpesh herë, këta që kanë pak janë ma dërdhëns, e këta që kanë shumë ma pak dërdhëns, se këta që kanë shumë ndrojnë, këta veç në për anë rrinë, këta që janë me kom tokë, veç me mledh miliona, po sa kime jetu o vllai nderuar, për sa jetu i bo ato, a gjenetin dhe me ble me to, ja, po t'ja vlo për mas tyne, kuna pja vlen për mas tyne, thu që kuj ka një 100 evladet din, 150 vojza, 50 djemet, anë e një metë du të mjëllon shumë atyne. Mësë bë marak, se kër e ke lanë e vladin rrugën e Zotit, të lidhën për shtëpinë e Zotit, ja ke lanë pasunin e madhe, se ki e këto, se ki në rrugë Zotit, vallahi, miliardat leja se kur gjës ke bohiq. Bile veç ka me të shaq, qysh po i shajnë plët. Hajtë bese baba jam i një rand i pa ditur i farxahili, s'ka dit me bo këtoje, s'ka dit me ble tokën që atjet e sheshit, e qendre, s'ka dit me bo këtoje, s'ka dit me bo ato. Po bane ti, që baba s'pa s'ka dit, bane ti, po ka dit bëll. Nashta s'ka dit që t'kalon ty që shanë mas vetës, që të pak e ka huq. Se për ndryshe bëll ka dit. Elhamdulillah, veç që t'islam që ne kanë lanë, pas ta edhe që t'vatan që kemi, elhamdulillah begati e madhe.